Projekti i dedikuar për qytetarët pothuajse ka mbaruar, po për personat me aftësi të kufizuara, ky trotuar po është vetëm pengesë. Kjo për arsye se kubëzat e reja të cilat janë vendosur në trotuare, nuk po janë të përshtatshme për pjestarët të kësaj kategorie. S'po di që ka ndosht me bo, po këtë u kondusht me konë që shukon në asfalt, ju kocka. Se sidomos për neve është shumë e vështirë me kocka, me qarkullu kësaj dhe me karrosë është shumë problem. Prandaj, sa herë që kalon në këto trotuare, vetri kadriut i duhet të ketë me vete asistentin për ta ndihmuar. Na gjithmonë duhet me pas asistentin, kështu që pa asistente kem shumë problem me kalue një pjesë dikon ku janë zebrat ose e kalojnë rrugën. A i shprejet se komuna e Prishtinës i ka haruar sfidat e tyre. Thëmë drejten, komuna në ka haru, një farë mënyre, po mënuhet me ndrejsh, me regullu dikon da, po jo së dohet. Jo së dohet, nuk jenë të bo së dohet, së dohet me konë të regullu me qëtë pjesë për neve si persona me aftësi të kufizume. Përveç personave me aftësi të kufizuara, kujdes më të madhë në këto trotuare, po duhet të kene dhe qytetarët e tjerë. Grupa, mundet me më lëndu dikush, sidomos ne i plaka, ne i plaka, thmija, këtu, tërna jenë parasysh, e i lonë me mangësit noja punojnë. Ja, me kashit do të moru së rëdzohën, rëdzohën. Që shakon dhe ditë mirë. Katastrofa, kanë dhe ditë. Televizioni gjatë ditës ka tentuar të marrë dhe një përgjigje nga Komuna Prishtinës lidhur me projektin e trotuareve, por të njëjtit nuk kanë kthyer përgjigje.